Përshëndetje, filloj mësimin e qytetarisë për klasën e 8. Tema që do të trajtojmë sot është dallimet nënkulturore. Çfarë është kultura? Kultura është një tërësi sjelljesh dhe mënyra është të menduarit të njerëzve të cilët e jeton në të njëjtin grup shoqëror. Por, kultura është ai element që ne na dallon nga grupet e tjera shoqërore. Identiteti kulturor ka të bëjë me të veçantat e një kulture në raport me një kulturë tjetër, cilat janë elementët që përbëjnë kulturën. Kemi besimet, gjuha, traditat, sistemet politike dhe ekonomike, teknologjia, mënyra e të veshurit, arti, mënyra e gatimit dhe shumë elementë tjerë që përbëjnë kulturën. Kultura ndryshon në kohë dhe në hapësirë. Për shembull, mënyra e të veshurit, mënyra e gatimit. Në disa zona që janë pjesë së njëjtës kulturë, ka tipare të përbashkëta, dhe në disa zona të tjera ka tipare të përbashkëta, por që ndryshojnë nga zona më parë. Pra, kemi tipare të veçanta, të cilat e dallojnë një zonë nga një zonë tjetër, dhe këto tipare kanë të bëjnë me veshjen, mënyrën e gatimit, mënyrën e organizimit të festave apo ceremonive të ndryshme. Por çfarë janë nënkulturat? Nënkulturat janë dallimet e vogla midis grupeve të së njëjtës kulturë, që kanë të bëjnë me gjuhën, dialektin, organizimin e ceremonive të ndryshme, me mënyrën e gatimit, traditat, zakonet. Janë pikërisht këto foto që ne i diskutojmë njërë fillimisht. Kemi disa veshje popullore. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon se në Shqipëri ekzistojnë në zona të caktuara, në zona të ndryshme, veshje popullore të ndryshme, të cilat kanë karakteristika dhe veçantitë të tyre. E njëjta gjë ndodh edhe me gatimin. Pra, arti i gatimit ndryshon nga veriu në jug, që do të thotë çdo zonë apo çdo krahinë ka ato gatime tradicionale. Kultura shqiptare njihet si mozaik nën kulturash. Pse? Kjo për shkak të veçorive që ka secila zonë. Popullsia shqiptare përbohet përgjithsisht nga shqiptarët autokton, por ne kemi pjesë tonën dhe pakisat kombëtare, edhe minoritetet. Është pikërisht lumi shkumbin që ndan territorin shqiptar fizikisht dhe kulturën shqiptare në dy nënkultura kryesore. Gjithashtu, ne kemi gegët në veri, të cilët janë më homogen, kemi dhe toskët në jug të lumit shkëmbin, të cilët janë më të përzirë me kulturat e tjera, që do të thotë këto kultura kanë ndikuar në zhvillimin e tyre, por nga ana tjetër kanë zbehur disa veçori kulturore të toskëve apo banorve të cilët jetojnë në jug të Shqipërisë. Por cilët janë faktorët që ndikojnë në krijimin e nënkulturave? Së pari kemi faktorin gjeografik, kemi faktorin historik, kemi pakicat kombëtare, kemi besimet fetare dhe ndryshimet politike që kanë ndodhur në Shqipëri pas viteve 90. Diskutojmë se cilin prej tyre. Një ndër faktorët që kanë ndikuar në krijimin e nënkulturave është faktori gjeografik. Si ka ndikuar ky faktor? Në përputhje me mjedisin ku jetojnë, banorët kanë krijuar dhe veshjet e tyre. Për shembull, në veri përdoret xhubleta, e cila është një veshje e trashë dhe i përshtatet klimës veriore, ndërsa në jug kemi përdorimin e fustanellës, e cila përbohet nga një material më i lehtë. Gjithashtu, janë hartuar rregullat të ndryshme të bashkëjetesës. Nëse shohim foton, unë këtu kam paraqitur disa nga kanunet apo kanunet të cilat kanë shtrirë apo kanë vepruar në territorin shqiptar përgjatë viteve të ndryshme. Dhe janë pikërisht katër kanunet. Kemi kanunin e Lektukagjinit, kemi kanunin e Labëris, kemi kanunin e Lumës, kemi dhe kanunin e Arbrit. Gjithashtu kemi dhe dy dialektet kryesore, dialektin Gek dhe dialektin Tosk. Faktori tjetër që ka ndikuar në krijimin e nënkulturave është faktori historik. Dhe ky faktor ka të bëjë me pushtimet e huaja. Pra, pushtuesit e huaj në zona të ndryshme kanë ndikuar duke lënë ato fjalët që ne sot i kemi të huazuara nga të huajt, apo duke ndikuar në mënyrën e organizimit të ceremonive apo festave të ndryshme, apo dhe në mënyrën e gatimit.
Besimi fetar është një tjetër faktor që ka ndikuar në krijimin e nënkulturave. Të gjithë e dim që ne në Shqipëri kemi ekzistencën e disa besimeve fetare të cilët bashkjetojnë në paqe me njëri tjetrin, por veçoritë që ka secili prej tyre bën të mundur krijimin e nënkulturave si rezultat i besimit fetar. Pra, një besim fetar ka disa karakteristika apo tipare të ndryshme nga antarët e besimit tjetër. Pakicat kombëtare gjithashtu kanë ndikuar në krijimin e nënkulturave. Ata formojnë nënkultura duke u bazuar në gjuhën, traditat apo zakonet që kanë. Të drejtat e pakicave kombëtare mbrohen me ligj dhe shteti shqiptar bën të mundur që ata jo vetëm të respektohen njësoj si gjithë popullsia, por gjithashtu ju mundëson arsimimin në gjuhën e tyre, apo ju mundëson një aktivizim dhe krijimin e aktiviteteve në mënyrë të tillë që ata të trashëgojnë brezi, traditat dhe kulturën e tyre. Disa nga minoritetet që jetojnë në Shqipëri janë minoriteti grek, maqedonas, malazez, rom, vla apo dhe arumun. Një element apo faktor tjetër që ka ndikuar në krijimin e nënkulturave janë pikërisht ndryshimet politike. Në vitet 90 pati një lëvizje demografike në Shqipëri e cila nuk ishte e kontroluar, pra një pjesë e mirë e popullsisë nga zonat e thella u drejtuan drejt qyteteve të mëdha apo dhe u larguan jashtë shtetit dhe kjo bëri të mundur krijimin e nënkulturave. Pra, është një faktor që ndikon në krijimin e nënkulturave. Për sa i përket kulturës shqiptare si një mozaik nënkulturash, mund të themi që kjo gjë vlerësohet jo vetëm nga ne, por dhe nga të huajt. Ne kemi fituar shumë çmime kur kemi marrë pjesë në aktivitetet të ndryshme me valet, me këngët, me instrumentet e veçantë që ne përdorim, apo dhe jemi vlerësuar për kostumet popullore dhe traditat që ne kemi. Ky ishte mësimi për sot. Faleminderit.